kuadrë të programit të eficiencës energjisë me morën një fond nga Ministria e Zhvillimit Urban, për të kthyer një ndërtesë të vitit 1960 në këto kushte që janë sot, është veshur komplet me kapot, janë bërë dritaret duralumin dopjo xham, janë bërë ndosur grilat, në bashkëpunim me komunitetin janë bërë edhe balkonet për të rritur performancën e pallatit, termoizolimi sipër. Besoj se ky është mesazhi më i mirë për t'u dhënë banorëve se ata të cilët janë korrekt me pagesat e energjisë elektrike, me qenë se janë familjet më të vjetra të qytetit, normalisht qeveria shqiptare i mbështet me qëllim që të kenë më pak nevojë për energji elektrike për ngrohjen e banesave, për ndriçimin e banesave. Besoj edhe është edhe modeli më i mirë i kualifikimit të banesave në qytetin e Lezhë dhe besoj do të na udhëheqin në këtë rrugë. Si duhet, si ka mirë, respekt dhe si e mirë, falë se... Respekt. E 36 banesave të komunitetit Rom, që kanë qenë në kushte, thojat, shumë të amortizuara. Këtu filloj nërtesat e para, kjo është nërtesa parë që ka qenë në kushte, dhe thoja, mjerane, dhe pasaj janë edhe 36 të tjera. E pikë, normalisht kjo është banesa e parë, por që të shohim edhe perspektivën e zhvillimit edhe gjithë lumit. Kjo është një urë që kemi bërë, sa po kemi maruar me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, ka qenë dhe kjo në kukur. Ja, të gjitha duken, të gjitha banesat cilët janë rekonstruktuar. Gjitha. Ja. Shkomë të ju, se zbukur të një tajnë. Realitim të plot për masat eficiencës e energjisë. Nga studimet që kemi për gjithë faktorve për kursimin e energjisë elektrike, ne parashikojmë që me këtë investim ne të kursim rreth 25% të energjisë. Shumë gjyra.
Shpejtë. А пилот не работает в бур. А нет, помню, так что понял.